mailing zë të bëjnë ndërlidhe në një bazë të dhënave dhe dokumenti tonë. Kemi këtu një ftesë të cilën dëshirojmë që të dërgojmë disa personave, dhe në këtë rast nuk ka nevojë që e njëjta ftesë të shkruhet disa herë, mirëpo duke shfrytzuar bazën e të dhënave, ne do të ndërlidhemi. Po supozojmë se kemi bazën tonë të dhënave, që mund të jetë një tabelë aksesit, një tabelë Word-it apo Excel-it të ruajtur dikon, dhe tani dëshirojmë që të marrim fushat e caktuara që të integrojmë në këtë ftesë. Pra, do të klikojmë tek Start Mail Merge. Kemi mundësi që të krijojmë letra, porositë të emailit, koverta, etiketa, direktoriume, dokument të Word-it, apo kemi mundësi që të hapim wizardin. Do të hapim wizardin dhe tani na pyet se çfarë dëshirojmë që të krijojmë. Në rastin tonë dëshirojmë që të krijojmë një letër. Klikojmë tek Next. Na pyet se dëshirojmë që të vazhdojmë në kuadrin e dokumentit aktual, apo dëshirojmë që të krijojmë një dokument nga shabloni, apo për ndonjë dokumenti ekzistues, ne dëshirojmë që të vazhdojmë prej dokumentit aktual. Next. Tani prej këtu duhet që të zgjedhim listën ku i kemi fushat. Pas që lista jonë është krijuar më herët, në këtë rast të klikojmë Browse. Pastaj do të kalojmë në kuadër të desktopit dhe do të kërkojmë failin lista. Nuk gjendet në kuadrin e desktopit, do të shkojmë tek dokumentet në kuadrin e librarisë, të kërkojmë dokumentin lista. Dhe ja, u lajmëruar faili jon, u tani na pyet se a dëshirojmë se çfarë dëshirojmë që të përfshijmë. Pra, dëshirojmë që të përfshijmë të gjithë personat, nëse dëshirojmë që ndonjë të mos e përfshijmë, afton që të klikojmë dhe të largojmë. Do të klikojmë OK. Të klikojmë në butonin Next Write Your Letter. Tani prej këtu kemi mundësi që të bëjmë përmirësime të ndryshme, pra që të shkruajmë letrën tonë, po mirë, po pasi që neve që kemi përfunduar, do të rishikojmë a ka ndonjë gabim. Do të ndryshojmë shkronjën K. Dhe nëse çdo gjë është në rregull, atëherë do të pozicionohemi se ku dëshirojmë që të shtojmë emrat, dhe tani do të klikojmë tek More Items. Dhe tani na pyet se cilat fusha dëshirojmë që të marrim. Kemi fushën emri, mbi emri, adresa. Dëshirojmë që të marrim fushën emri. Close. Do të klikojmë një space për të krijojmë një hapësirë. Shkojmë përsëri More Items, mbi emri, Insert. Close. Për do të marrim në këtë rast vetëm fushat emri dhe mbi emri. Pastaj do të klikojmë Next Preview Your Letters. Dhe ku e shohim, e kemi për zotrin Gentgenti. Nëse klikojmë Reception 3 dhe kemi personin tjetër që e pranon, mund të kthehemi prapa dhe vërejmë se tre persona do të pranojnë letrën. Nëse tani dëshirojmë që të dokumentin e njëjtë nga dokumenti ekzistues të krijojmë një dokument ku do të përfshijmë ftesën për të gjithë personat, atëherë duhet që të klikojmë tek butoni Next Complete the Merge, Edit Individual Letters, a dëshirojmë që të bashkojmë shënimet Po, All, të klikojmë OK, dhe të vërejmë se në është krijuar një dokument i ri, i cili ka tri faqe, dhe ku i kemi letrat për tre personat. Fleta e parë, fleta e dytë, dhe fleta e tretë. Pra, në këtë mënyrë mund që të dërgoni letra në sëri, mirë për në mënyrë të ngjashme mund edhe që të krijoni porositë e emailit apo etiketat të ndryshme.